Oi, Luca. Sushi? Ai Emir? Ce Emir? Tu știi te? Nu, tu știi. Ce? A fost venul în cicom. Ce ore? E ce că coșca e să cum duc că te njafshum? O, că eu o zbaf. Aliminierat shumë. Për çka faleminderit? Tu ka kujtuar më ma plunën. Lulena? Përshëndetje të dashur shikues të Zarfi Emergjimtarit dhe ju shqiptar anën mbombutës ku do që jeni. Kemi ardhur këtu te shtëpia Jetimat e Ballkanit. Këtu gjendet lokja jonë Hasime Berisha, të cilën e kemi gjëruar para 3 javë. E falenderojmë Allahun që mundsoi atë video më u bë sebeb që Halili më pa dhe më morë me strehu këtu. Na kena ardhur me vizitu, unë ja ku marr një lulje asaj me adhuru edhe me pa se qysh është. Tash e kanë kuën e drejkës, na po shkujna, po hina edhe po e presim. Hajde. Hajde, na po ullem i qikha, se kanë kuën e drejkës, në gjesit, e po e presim. Tu ku kanë zet, pe i kum sta. Princa Jusha. Oi, Luke. Ce șe? Ai Emir? Ce Emir? Ce șe te? Nu, ce șe te? Ce, a fost venul în Cicom? Mashallah, că te-ai pe tri. Po, po, eu pe tri. Hai de dolim scoul, ok? Ulu, ce-ți cadă când Cicom, ce? Sto? Hai de cadă, ulu. Opa! Vreau să-mi par să zici ca? Ce ore? Păr tu? Ai e mir? Pa n-am. Și ești pe calen? Pa pa mi. A pa mi e? Ia, ia. Eu, a? Eu. În care aru, a? Ia. A? Ești, pa mi vien. Eu, a? Eu. Și ești pe calen tu? Pa mi e ți de. E, pas ka me fësira krejt. Oh, nëm. No. E, mashallah. E, ta pasan kip. A ke bosh shoqe këto? Po. Ta natë mirat. A? Se po kon? A? A le oke? Qa më bo? A po mërzitesh? Po i të po, Për kanë ka marrë molli ma shumë t'ja nej? Për krejt, vëllë. Për krejt. Eta je mirë. Mirë, shëqyrë për zuti, mirë. Krejt. Krejt, rahat. Qa hongre buk? Qka hongre, qka? Do pitë. Pitë la, t'i kojti? Vëllë, heq. Vish, pak i hongre, a pak i la. Po, a? Po, t'i vi. A ish mirë të së në hera por që po vi? Po, po. Qa kesh këto? Se, asa. A? Ku, atje për më shet. Jo, në hera por që po vijë qëto. Po. Që të shpi? Po. Qa me bo? A ishtë mirë këto, ajo? Mirë të i bej. Mirë, a? Mirë, vëlla, ma nërësh nuk e di se që. A po të pëlqen këto mirë? Mirë të i bej. E, shë qërë për zotë. Po. Ta natë mirat? Po. Po të rinë gati? Po. E, shë qërë për zotë. E, boba i këty në djemë. I kumetaj. Po. Erë dje, fa a ki mirë bre inve, fa ki dhe mirë. Shëqërë për zotit. Po, shëqërë vëllë. Ka që u selam krejtë Kosova, e një shqiptari, kanë që u të fala. Zotit do shëndet. Amë një orë. Shëvë që ke bëhë këto? Po. Shëqë një bëllë? Po, po. A po të bojnë lafë? Po, një. Në. Që të lullë a dhe në maru? Po. Kur të vita një apet, me pas? A pa, apet me pas. Faleminderit shumë. A po të kujtohet ai djali që ta ka jep një zarf të shtëpia ato? Që të ka thonë, ka me thonë Halilit me të marë? Po. Po. I bëftë të vapë. Djali mira, ja? Shumë djali mirë, shumë. Shumë. Zotë i trujtë. Amin, jo, robi, shumë thonë edhe mua. Amin. Kesh atë të shtëpia?
Po. E deshta me ta morat fotografin. Që ke pos nuri. Po. Kër e kon e re. Po. Po e këshin pshel shpin. E këshin pshel. Ama ka me pon dikujna me ta mor. Po. Me ta prukve. Po. Edhe në gjatë më dhumë ato. Po. E. Halilin apo të bjen me pojës? Halilin. Po, dje a orën. Dje a orën. Ishit njëtit ka tonë ishit. Edhe aje shpej bublës. Edhe aje bubli. Se më ka ka vrunën, pa po, unë e jam pa i bubli. Po, barë sa tuj. Po, e jam gjithi në më gjyshës tina. Aha. Po, nuk e di shumë. Pa, barë. E, ku me di. E, zotë i tru. Apo mund është me poshuk të dhe me? Po. Pa, është me bohe, pa, është nuk e di. Qarë, qarë më dhejanë në kiti. Aha. Ka s'ne qaj? Po, po. Po. E, sa jo, sa unë, sa unë, sa qështu, qështu, qështu. Ka dhejsi i për me. A, në ljo ka në. Po. Shë qërë për zotit që e mirë? Po, po, e, ta, pa nam. Këto asë nuk i mërzu, asë kur gjo. Sot ka zotit jetë? Po, asë të kur shumë, po. Amen. A da ditë që i mërëvën, një po. Ditë ka o. Aha. Kërë gjokë i vatë. Po. Të eri kam du. Po një mkona atë të te adet, një urë para se më orëtë. Po. Apo të kujtohet? Po. Që kena najtë bashkë? Po, po. Po, ti besh. Zotë i trujtë. Apo të përqen lullja? Po. A do të najo tjetër me ta morë? Dhe një tjetër. A? Edhe një të borë, da? Po. Më dhumë, apo flenë veta me nëjë shuqe? Më dhumë, më dhumë këtu. Të una? Po, apo flenë veta me nëjë kanë? Ja, ja, ja. Vete dyta, ja. Vete dyta? Po. E, shuqer për zutit. Ja, mi. E, mirë, pas e mirë. Shumë. Shuqer për zutit. Po, shuqer për. A do mi bo se lomë mërgjimtarëve, këtë shqiptarëve? Se të kanë që të fola? Këtina? Këtë shqiptarëve, janë të të këqyrë ato. Po. Mi bo të fola. Faluminerës shumë. E. Tonë dhe ju bojë të fola. E. Këtë dojnë a shumë ty? E ti. Apo më shetit pak në për objekt, me ma kalzu shpinë të. Se mund kimi sa ferë tash. Po. Apo ma kalzu në shpinë pak. Po, qështja. Ajde, a qëmë? Qëmë. Ajde. Ama dule. Moje lullet me tjetërën dorë. Moje të ona. A e keshët doktorat të kretë? Po. E që kjo kush ke se po më duke të njafshëm? Po, kjo është bash. Që kjo e kom po dikon qëto, kush është kjo? Kjo është bash, a i farë jenë. Halili, a? Po, Halili. Djali mirë kjo? Po, shumë. Se ja pak. Hajde. E, trujt zëtë. Masha Allah, e pas ke shpinë e mirë tash. Po. Këtu mi prejtë me safert? Po, po, mirë. E, luke, luke. Trujt i madhe, zët trujt. A me një orë, dhe tonë, isha Allah, edhe mu. Qatë fotografi i ka me ta pru gjësysh, kër e konë e rej. A? Fotografin. Po. Ka me pru gjësysh të te. Po, po. E. Qa ka që sajde? A hina që sajde? A hina. Hajde. Nuk dilje ta njëma. Jo, a? Jo. Ha? Qëto... Qa është kjo këtë? A të dole më nej. Sol fitnej si këka. Dila nej. E, luke, luke. Faliminerës shumë. Për qka faliminerës? Të ka kujtuon më më prunën. Lullëna? Po. Aaa. Ka vetare këta. Me cefin ardhë. Po. Heq më së këtë. Me kera. Ha? Me kera. Po me kera, po me cefin ardhë. Anë. Mirë bërë. Aaa, qëto e paske dentistin? Për dhanë? Po. Edhe doktorin? Po. Qëto e kena? Po. Ta në të mirat këkanë. Mirë bërë. Hajde, s'fët më nujna ma shumë. Jo, përre. E. Qyshë pa janë në e shuqe e dhumës, që ke bo shuqe? A pa po, zarife. Zarife? Po. A jemë su tash këto?
Po. Shëqer, shëqer pe zotit. Shëqer. E, luke, luke. E, zotit se o fjashtë. O, trujt zotit ti. E. A e luke, që shi? Qaj djali, a po të rëngati qaj djali? Po. A? A i bon. Djali miraj. Shumë. I malisheve se daj. Po, i malisheve. A të dorëzojt e ajt ashtë? Po. A të përqofin njerë? A? A të përqofin njerë? Ja. Se po esim nga ka dole? Ani mirë bëllë që po esim falim njerës pe juve. E. E, duhet në aso di shkapur. Na lu që të të përqofi njerë. Hajde. Do të trujt. Në të bërë shëndet. Këna me orë rapet na. Trujt, do të trujt. Ruj e lullen. E, lukë.